Mirë mbroma dhe mirë se erdhët në sekretet e portokallisë. Këtu, në këtë skenë, në skenën më të famshme të Shqipërisë, ne do zbulojmë sekretet e spektaklit më të ndjekur, portokalli. Dhe sot e hapim me dy prej personazheve kryesore të këtij spektakli, Xhemin edhe Florin. Mirë mbroma. Flori, Xhemi, ju keni një nga numrat më të gjatë këtu në portokalli, atentatet. Tani, ke Xhemin afër. Po si ka mundësi çdo rol ja jep Salcanos? Rol femre thua ti? Po pra. Po më fal tani, po se ke parë efektin që ka Salcano kur është i veshur me geta? Salcano me mini fund, unë nuk jap kurrë ato lloj efektesh që ka ai në publik. As bëhet fjalë mimikat e tij pastaj që janë pak rastësuese. Një gjisin këto. Një nur femre. Pjesa dekolte Salcanos pastaj. Po. Hormonale. Sigurisht që dyqanet e femrave ka ca rroba që nuk i bëjnë asnjëra, janë holla, shalthata kështu. Ato i bëjnë Salës. Dhe Salas, për ta futur në rol, ke këto role që janë çik specifike që jo kushdo mund t'i bëj, mjafton t'ja hedhësh fondin sipër edhe tak. Hyn direkt. Tani, atentatet dihet që mbylleshin gjithmonë me një vrasje në fund. Pa. Pse nuk po ndodhin me vrasje? Po dëgjoj tash, kur bësh bab, fillo bësh më i ndjeshëm. Edhe të vim se të të vim se të vim. Pastaj është dhe kosto. Pse do thush ti? A e vrave do shkosh për çokat ti, do hudhësh tek. Jo vetëm kaq, por zakonisht Flori ka qenë ai fundit që vrite gjithmonë. Ngeli duke rënë, është bërë cop. Dhe shumë e vështirë rënë janë skenë, beso, që të biesh ose me gjunjë, ose anash. Si do që të rëzohesh, duhet jetë samë naturale, samë originale dhe coptohesh. Te atentatet ju keni pa... Ma vranë dhe them pëse më vranë, më vjen një gjallë. Shumë, kur biesh e i momenti që me ndosh, këte e kam dhime, këte e kam dhime, po bikte. Jo, realisht e në fundit më kanë vranë nga një bicikletë që kam rënë. Dhe është trondit skena. Se nuk kisha bërë as prova, as premten, as shtunën, premten kishim një mbyllje tjetër, shtunën më vran, kur kam rënë, nuk e di. Thjesht rast, tash nuk e di, do të çohem të bëj mbylljen. Po të gjithë kolegët këtu po thoi se kanë qenë të ftuar tek atentatet. Iftan, Flori. Tani, kush ka qenë bashkëpunimi më interesant me këta kolegët ose që ka shkaktuar një lloj ankthi, një lloj paniku në skenë? Ankth, të krijon ledjo. Është i papam për të krijuar ankth. Për shembull, ke një numër që ka qenë i dashur armik, ai do të dilte nga fuqia, edhe para kur ne po bëshim gati, po jepe inserti, ishte e mbyllur skena, ky që del. Prit, prit, ja, ta ndjekim edhe komentojmë bash. Ja shikoj. Zekus. Zekus fiu noi. Në kohë gjatë gjithë numrit, Ledi është brënda në fuqi, dhe është pa ajer. Ua, sa ndryshe. A more buk ti po të them, ti ma të dorë nuk shindo të qërët e tua, do të vrasësh dënjam ti. Ajuto, ajuto. A, servis auto, atër do e qërë drejt. Do e qërë drejt. Sa marë në fund rruga, majtas, është një servis që mush bombë lëgazi. Aha. Stare kuj, pagare, pagare, pagare. A, qofë se mush qepin, të shamu abetin. Vran priftin e fshatit, e vran Gjermanës. E vran se nuk i rakë në banës në orën 11 fix, pra ndaj, a kupto? Edhe... Sa skuqë! Sa skuqë! Këmë e rëdhe prim, tani! Po ti, që fut aty? Që fut jam! Që fut, që fut? Nuk po pyt nga je! Po pyt si u futën brënda që vdesim, se nuk vdesim, shalë. Si futët futën nga do. Paroj. Paroj lufta! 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 Se brënda, bra? Paroj lufta! Që vdesim, se nuk vdesim, shalë. Vdish se na vdish, e vdish më në fund, se... Lekët. Qa lekët, e pagove lekët, do flej e zhjumë tu. Da shka dhe lekët. Ejo, parë zhano. Po të shpatës, ti ishe borimirë, në dhamë bu. Mas fol, mas fol. Do e them dhe do më shoqërojnë gjithë tasë është fjale e fundi që do them. Mos fol po them. Ti këdhe me këngë. Ishe më vra dhe mu, vrafti më dhizot. Si do li kjo këngë këtu, që më vendishtë? Po përpi ishim gjerim i final, se gjithë më finali ishe bau, bau. Bau, bau edhe mbaron dhe loja, të? Se si mra, se kush ma të tërgoja, nuk e di se ma i men këtë këngën. A gjova se ma i men ti që më vra dhe mu, të vrafti më
Ua, ideale, më ndale, thështë, maroj. E qëtë finalin. Shë bërë hit tani, e këndonë publiku. Shdo atentat më ljullat me këtë kongë, dhe themi gjë, dhe themi, po me Ledion ka qenë papame, sepse inserti zjatë një minutë. Ledion dilte shdo 10 sekonda, a më saj gjatë është kjo, ma. Dhe më se maroj. Ta ku fustët parë, dilte prapë, duke që do vdes, do vdes në skenë, do vdes në bidon, që ashe? Fuqi. Fuqi, do vdes në fuqi. Në fakt, gjithë kam parë puntatën ku Ledio ka qenë me një fuqi të shpartaluar, dhe më shtënë që vetëm të merte ajer. Eshtuna ishte. Eshtuna, morën masa që Ledio kishte mirë dhe të mbjeton të fuqis. Tani, të shikojmë pak të premten me fuqi të izoluar, Ledio? Me mbjekim. Edhe... Po ti, që fut aty? Që fut jam? Nuk po pyt nga je, po pyt si u futa brënda që vdekshim se nuk vdekshim një shala. Që futët futën nga do, t'jap një frank floriri vetëm është pëto, për më dikin Gjermanët. Një frank floriri e? Po këtu s'ka ven, qiljarë e shpjot, do shkosh të shlartë në haur. Jo, kam frik, kam fobi nga haurët, ga lartë, kam fobi. Nëse ki fobi për nalëcis, sonri me neve. Na, sonri me neve. Sorry me neve, sorry me neve. Na, sorry me neve. Gazi, 10 role, të qeshura pa fund, duart rokitje pa fund, famë shumë e madhe, po sa sakrifica i duen një aktori të bëj në këtë skenë për të arritur aty ku jeti? Shumë. Më thuaj një të letë njerë, një sakrificë të letë, që mund të bëj gjithë kush. Të letë që është sekret, apo të letë? Po, thuaj unë për sekretë e jam këtu. Okej, ka ndodhë një skenë me Rezin, ku i ranë mustachet, ne shpesh nga shpejtësia ndodhë që të bijen objekte, edhe mustachet janë, kur ke pak mjekra, po ku di unë, ka arsyet të ndryshme pëse mund të bijen mustachet. Por, përse ranë në këtë rast? Në këtë rast nuk e di sepse i kishte Rezi të vëna, thjeshtu në pash në skenë që i kishin në ranë. Ishin gati, dhe nuk isha mundësi tjetër përveç se ta kapja dhe t'ja reguloja, por që ta kapja duhet t'a justifikoja në publik. E kështu me erdi që ta puth. Nuk kam gjë me Rezin. Me thënë, marifeti që gjete, ishte t'ja froeshe, ta puthje, që t'ja ngjisje mirë, do me dhe, nësish duhet. Po, duhet të putheshim, po duhet t'ishte sa më realiste puthja. Rezi e dinte? Rezi ndosht të ndjehu që i ranë mustachet, por nuk e dinte që unë do t'a puthe. Nuk ishte në skenar. Ishte improvizimi moment. Puthja shkoj të faqe, apo lëvizi qik? Puthja shkoj në buzë, Devi. Ska gjithë se unë e ti vetë, se ka problem. Janë për mustachet, kur s'me kupton ti. Ja, djekim që ka të pomesë shumë i bukur. Ajme shpublikut që të mendoj. Nëne mëte, sa këtë e vësipit e vësipit? Do shta këtu ku... Ja, ora, po, opa, se këtë. Po mundohet që të rri me kuris, që të shpi... Nëne mëte, me lamini. Kujere që në zinë. Opa. Si të kam... Më kënaqe, pare, më kënaqe. Tako e kapon, shpejt. Tako e kapon, ere. Ora, tako e se më kamar... Mani një. Jo që fare? Jo që fare? Kushe shkyma? Kushe shkyma? Jo që fare, nuk mbanin më. Ikën, po... Po ta dhja këshu, nuk e kësha bërë këshu. Se kësha putur fare. Mendova se do t'i shpëtoj. Po sakrifica e puthjes që bërë ati për mustachet, sa do që nuk vlejti, nuk është gjëfare para sakrificave që u gjendën i këtu për dit ose në gjdo shfaqe që ndodhë. O ti e pjesë e kësa e familjes të bje rruga dhe këtej, shef gjerat, këshu që, po, ka, kjo spektakl që është ka që i fuqishme, ka që i shpejt, ka që i sukseshme, sigurisht që ka rëmujrat e veta, por ne përpichemi që publiku mos t'i kuptoj. Por prap, po ja japim të kuptoj se qëfarë ndonë. Prap, dhe në i komë që pa mbërthyër. Po sigurisht komë që e pa mbërthyër, teksti që arrohet, një rekuizit që nuk funksionon. Pistoleta që nuk shkrep në njerë. Ja, ti i di shumë. Ke qenë dhe vetë pjesë disa herë spektaklit. Kështu që haresa e batutave pastaj nuk ka vetëm sikletin që ke arruar batutën, sepse
të kujtojnë gjëra që kanë ndodhur. Ndodhën një herë gaz, më fal. Ndodhën një herë që gabimet skenike numrin e bëjnë më të bukur se çka që në prova. Po ja, ne po i shohim tani që këto kanë lezetin e tyre. Edhe në publik nuk kuptohet fare. Më thon duket sikur një gjë ju e keni përgatitur. Publiku që është në sallë kur ka parë këto që po shef dhe publiku në televizion tani, ka reaguar tek pjesa që ishte të dielën që kaloi me Olsin që qeshnin, pra që nuk dinte italisht, ju e patë që publiku shkri dhe me shumë kolegë të tjerë këtu, ndodh ky fenomen. Pra publiku kënaqet, por disiplina që është krijuar këtu nuk e lejon që ne ta shfaqim në publik. Absolutisht, po. Këto shfaqen kështu, vetëm kështu mund të shfaqen. Ja i shikojmë kështu siç janë. Janë sekrete, po tani nuk janë më. Do të losë. Telefon. Kush është drejtori si për këtë era, valla? Ç'a thot kë? Alo? O drejtor, të lutem, mund të vish pak? Kujt i thua të lutem, po kujt i thua? Drejtorit. Mere! Vasha njara. Pra tu i të vi këtu! Ha dhe tu! Po spret, po! Motër, sa kjetë e vla si për telefonë? A kjene zjo si për telefonë? A kjene zjo si për telefonë? Kujë? Nërë, në motër me la mini. Kujë e qërë me sire? Kujë? Si të kam? Mirë? Më kënaqe fare, më kënaqe. Takoj e kapon, shpejt. Takoj e kapon, ere. Ora takoj se më ka marë mali thash. Hetë. Që e po? Mu që shky, ma? Mu që shky, ma? Se më banë mëntetja? Mu që shky? Së më amen mu? Po ka qenë të qelia po shneshare, nuk e më banë mëntje. Në burga? Ha, në burga. Kujti kërë e në burg ti, ma? Ua, mu vetëm ka rabla, sa thunë? Mu vetëm ka rabla, edhe mustashit më rasat pashtu, nënë në mota alana rëjtë. Ja mes aksidenteve, mes tersit që ndodh në Portokalli. Vetëm ters keni, vetëm ters. Do me thënë, të prente, të shtunë, ma dje dhe kur e regulojnë për të djelen prap në aksidentet. Kemi që bëjmë, kemi disa macet të zeza në lagje dhe nga do që t'i bijen prap do në dalin për para. Të pak të siguruar, jeni se mund rini dhe jetë. Gëma, di që ndodhë, se një nga që jemi 4, tani qofë se bënë se cilin nga një nga i gabim se bënë shumë. Qof se i ndodhë njonit, oke, shtyje të kur fillojnë dhe bëjmë... Tashti, unë e kam një zgjidhje, ju dhe të anisni numrin të hënën, vla. Dhe nga e djela mund dali normal numri. Si ka mund si që ndodhi, sa hynë? Për shumë ti, sa hynë prishet mikrofonin? Unë e kam probleme mikrofonin, nuk e dipse, dhe më dhënë, kam pas dhe nga këto rypat e mdhej që futët brëndë mikrofonin, kam lidhë, kam bëdhe... Bje, nuk e dipse, e shru e kam gjithë. Pastaj, ti landi se kam një histori shumë bukur me të. Ty të gatuan gruaja në shpi. Po me thënë të drejtën... Këtu në Portokalli e gjithet hash. Me thënë të drejtën... Që hëngë shkëm të tua isha. I kam bler një libër guzhine, që më mirë ti kisha bler pizza ato lek, dhe nuk di që të themë, erda, kam qënë pangrëna të ditë. Po si ja bërë njërë, se tashti, ju nuk e dini, po aktori gjithmonë duhet a letë që stomakun bosh që ta mbushet me frymë dhe të flasin do njerë. Se njerëzit kanë ardhur ta dëgjojnë, jo ta shikojnë si ha. Po ku shkojnë, më kishë hëngri? Po ja shikojnë, e shikojnë dhe komentojnë pak numër. Ah, okej. Shime sa bukur duke Tirana, plumë dore. Përfundimisht nuk ka si... O, ti unë bytë? Ja, bërra mikrofonin. Gjithse si bukur është, ta? Bukur, shumë. Për Male, Male kishte Zvicra. Mësuaj. Për Zotin. Mësuaj. Vajtëm vjetë për Krishtlindje në Alpen e Zvicrës. Mësuaj. E disa mirë kemi kaluar. Për Zotin. Për Zotin. A shperë, atë këtojt vjetë për Krishtlindje. Lëndi linë pytja, sa salam ke ngrënë?
ishte një situatë realisht shumë e bukur, domethënë sepse ne kishim të ndarë materialin në dy pika. Më kupton? Domethënë një pikë që ishte birra, burra, pastaj një sallatë që ishin gratë, domethënë. Ne nuk kishim se si, domethënë unë dhe Jorke nuk kishim se si ta manipulonim edhe publikun, edhe njëri tjetrin, domethënë që të kishim minutazhe edhe kështu të qeshura në material. Dhe ndërkohë tham po am çik më shumë, të nesër me në mbledhje më tha profesor Altini, po ti ke ardhur pa ngrënë. Ti morën e sallamin tim, nuk e mban. Dhe sallamin tim kisha një sugjuk gjatë. E më bukur deri, dikush ishte atje. Gjuar. Momentin që Erblini ti prish mikrofonin, unë nuk e pash. Edhe ky doli për ta rregulluar, dhe unë vazhdoja flisja, kisha dialog, po. Kur më kthehem, unë shoh nuk ishte fare Erblin. Ngjelë edhe me shpëtu situatën tash me smalit, po ky ku ka ikur në banjë. Ja ndjekim, pak. Këtu. Sa ndodhi zgjora? Tu prisë që të ndizë farsi. Farsi kishte ikë nga priza. Ja, kishte ikë nga priza. Tu se për bëj. Ti si se ka shkputa. Se më biduroj dot. Unë më hëngërt, më hëngërt, më hëngërt. Të hëngërt. Do ha si priza shkput. I gjë tjetër e fortë aty dev, unë bëgjas më bëja qoftën, po të zgarat ishte birra. Në të bia që... Se pa i e... Zotin lartë qo... Në fa e bërë alu... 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 Shqipriza e heqë me atë në punë... Sandri, i paske susën si Dua Lipës. A ti u bazova për të tim në karakterin. Po, unë capë si ti, të qa që se ishë këshune për kryzime në për semaforë. Super muzik, shqip! Shqip, vetëm hamër, po, vetëm hamër, po. Po, që bukur zinëse? Që bukur zinëse? Du salam, do. Në fuji që për zotë. Edhe ka mund hamin pas taj. E, si më sa bugur, e. Si më sa bugur duke Tirana, plonë dorë. Përfundimisht nuk ka si peza. Jemi në dajt. Gjithse si bukur është, ha? Bukur, shumë. Po për Male, Male kishte Zvicra. Mësuaj. Për Zotin. Mësuaj. Vajtëm vjetë për Krishtlindje në Alpet e Zvicrës. Mësuaj. E disa mirë kemi kaluar. Nga, për Zotin. O shpirt, atë kujtohet vjetë për Krishtlindje. Po si ola. Ishim në shpi për Krishtlindje, nuk dollëm. Një paj dokumentar për këto Alpet e Zvicrës. Po, sa bukur ishte për Zotin. Ku me dalë, gëmsh. Sa vjeri më nërën 15 gjitha. Na, man. Po ju dollet në i qik, dollet e vaja? Jo, më dolli kjo, unë ngella mrejnë o burë. E pëse s'dollet ti? Po dollet për dollet, për dollet një nërë, a kupto? Se isha mrejnë se isha burë për drita, s'kisha pa ku drita, da, mona burë. E, po më burke, e ti sa kesh ishte më burke, më fa. E ti sa kesh më burë. S'ko për të harru kur, sa t'kjen jetën, në momenti kur... Se s'po vjetë, shi, nisë, s'ka rrëka. Po shumë dhunë, rrif njonin atje, rrif tjetërin, futja njonin, futja... A zemër, e ma me ku isha mrejnë purke? Po si mund të haroj, si mund të haroj, ku më qura vite shatë ke 2 metrë burë, më të dini që tu, zemër! Selçano, përveç aktorve të shumët këtu në Portokalli, këtu është krijuar dhe një traditë që vinë shumë tëftuar. Tani, si arini, kush është sekreti që ju për 2 ditë, 3 ditë, arini t'i bëni aktor? Se unë bëra 4 vite akademi dhe nuk e di jam apo jo akoma aktor. Je, dhe je aktor. Në fakt është nga problemet, po të quaj problem, fakt, po është dhe ajo që ne në rinon ose në freskon numin, gjitha ta tëftuarit që vinë nga jashtë, më thënë, ish aktor, ose dhe njerës të publik, njerës të nga politika, dhe që bëhem pjesë e numërit tonë. Dhe unë jam një nga ato që, ose mirë numërat që kam pasjenu në pjesë marës, me gazin, me ledion, gjithmonë kemi pasë tëftuar. Êshtë problem shumë i madhë, para punës njerët të mësojnë tekstin ata, se vetë dy gjithë kohë janë. E dyta, është një problem shumë i madhë, sepse ato mundojnë të interpretojnë, dhe aty
Aty exagjerojnë. Aty exagjerojnë, domethënë edhe dalin jashtë atyre linjave. Po në përgjithësi, ne na ka pëlqyer gjithmonë edhe ky naiviteti, po ta quaj kështu, i mënyrës interpretimit të tyre. Aty për aty, domethënë. Aty për aty, po. Gjë më e bukur është që kur ata bën spektator, domethënë ai thot batutën e vet, pastaj del edhe cikon. Me batutën time, bëhet spektator. Dhe pastaj futet prapë. Pastaj futet prapë në rol se kujton tekstin. Tashi çfarë ndodhi me Sinanin? Me Sinanin si të ftuar tek ju. Sinani e para punës një herë, Sinani është aty që flet shpejt, më shpejt se mua, se unë flas shpejt, po Sinani gjatë provave ecën çet të bëj të bëj të bëj azhë smër. Sinan po gatal. Gatal of. Ej, sa bëhet, po ku i mësoj dot të tekstë me çfarë boni kështu me ku i mësoj. Si sa bëhet në vargje, sa bëhet në. Edhe e zuri e qeshura dhe nuk pyeti fare, qeshi sa u kënaq, publiku qeshte, ky qeshte, ne shiko. Pa bilet fare, u kënaq, më mirë sulat. Kam kopa e parë në fakt. Ja e shikojmë, e shikojmë, e shikojmë. Realisht, është një sekret që duhet treguar. E se pra! Jo, mule, mule, mule. Kush kënga? Jo, ore, kështu o konga. Si o konga? Gili, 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 gili. Pa bilet të shvita, dhe! O, cush kënga, cush kënga, ja ta kënoj, ja ta kënoj, gili. Gili, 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 gili. A me që ka e përqesh, e no? A e shef? Këta, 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 E kishte të vështirë të kthehej pastaj, nuk e mbante dot veten. Po edhe kur ka qenë i ftuar në materiale të tjera, jo ke ne, domethënë Sinani kështu e ka qesh. Po megjithatë është një nga artistët, nga këngëtarët që është nga më pozitivët kur vjen, domethënë impenjohet, gjithkohon e vetë harxhon për dalë sa më mirë. Për kushtohet për atë punë. Është nga ata që po, edhe kuron veten shumë mirë kështu, e pe edhe kështu king. Është para martese këtu. Se martesa e ka... Është para martese? Para martese. Martese ka lofta. Shikoj për disa momente nga... Gili, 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 gili. Si e, si no, no, gja. Ku je giganti muzikës, si e. Që ke bon, si ke gjenë, si o plaka. Që ke bon, si o plaka. Ka dal me, ka dal, jer. Ka me që ke jo në... Ku je mullo? Tu më mërë të shetë, si ke qenë. Mije, ti që ke bon. Tu arre te, si po. Si o plaka, si o plaka, si o plaka, direkt. Plaka, mjo, mua, si plaka, mua, si plaka. Që ke, më zitë, bjerë me të shetë, se më tu për se deshe. Qine? E mërë mullë, si e bo, si e bo. Si e bo, Për pare, shetë në plakë në tate. A shetë sa i poshë, ma futi, ma futi. Dhima, dhima. Ate, ate, si, ate, si, ate. Ullu, ullu, vej që këto kufje tu, vej, vej. Dhes, hashmi. Këdalme, për këdalme, këdalme, se më përshë të zulufet. Ajde, ajde, pas shumë mje, mama. Ajde, si, si... Sinoni, sinoni. Jo, jo, ajde, si, si duket me këtë kufjet. Si? Si ko, si ko... Qa, he? Sinoni, e? Si call center original, jetë amam si call center. Jetë amam si call center. Rë, rë, pja, ba, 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 për në stresove, rë. Qa të dje? Alo? Alo, përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Ju telefoni me kompania Shit Shit, unë jam Sinan Hoxha. Sinan Hoxha? Oh, po që e ti si në nëhëgja, unë jam papa gjyshi vitit rrër ti. Se përso, se përso? Një kërë mashtru, sa ne? O, si në, përdoj me që jam si nëni. Po bëjtha pra këtë, bëjtha, jam baba, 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 që i tha, jo, baba, baba. Nuk e ke fajn ti e si nëni, ka fajn e, përvoj dhe, ha, më bajza. Përvoj, përvoj, ja, ja, me këtë numë i këtu, me këtë numë i këtu. A, me mullë që në bëne, me mullë. Alo, mi mbrëma? Alo, mi mbrëma? Përshëndetje, zonjë? Po? Ju telefonoj me kompania Shit Shit, unë jam Sinan Hoxha. Sinan Hoxha i këngëtari ma? Thuj për zotin! Qafsha plakën sinonim ja. Sinoni, sinoni! Ua, pa këno i herë ti këno? A me këno i gjo, ma më bune mund të këno të besoj, ha? A me këno të? A me këto, ma dhe, që gjesë, s'po që? A me këno? A me këno? Alo, alo, ambulanta, zemra ime është morë. Po ta dhja, po ta dhja, zdo kisha... Ua, ti qënke, ua, sa qef! Dë gjo këtu, unë martohem në datë 20 korik, edhe duat të të martu në dasëm, të lutëm do vish në dasëmën time, do t'ja psa lek do, sa lek do, ha, sa lek do! Më hajde, sa lek do, ha? 5.000 euro. 5.000 euro? U kry, u bo, ro, shalim dhe i qife 20 korik. Me ropë shpije pranojmë, dhimo, mullo, pranojmë, 5.000 euro me. O, me ropë shpije. O, me ropë shpije, qaj kje bo me. Qa bo, mama? Unë të morë me në shqit në jurim,
Ti po pazarit asë të më këtu e? A me presin. A me si nono që në bone, me si nono. Ja, ja, është ha me panqo që në bone. Që se i borë zërë, shive? Orë kur? Qa duhe, që e zume, që e zume dhe? Gjitë e kote. Që përme dhe? Që përme dhe? Kur vjenë këtu, do shesës, jo do bleshe, ba. Sa e të zomire, gjitha. Ama, vëzë. Po të vetë në kënoj, unë s'kënoje? Në tje? Rriti, mos në stresoti. Jes jarë shkodron me fulli kongësone ti, marro pas nesër, abe, pas nesër marro konga. Qa tutje? Si nono, për zotin, kur knoj, nuk ka pëshirit. E ku me qizme? A jërë të provojnë? A me knoj jërë? Knoj? A? Të knoj si... Si të pëlcasi, knoj dhe si tush, ha? Gili. Ka pëshirit e putat, ka pëshirit gili. E se pra? Jo, mule. Qa? Jore kësua konga. Si o konga? Gili. Ka pëshirit e dhe? Oj, që është kënga, ja të kënoj në gjithë. Gili. A me që ka e përqeshë, a me? A, shëf! Këtë alë, nuk osho. Jo, me dha sinonin e! Jo, po zem, do të qeshës apo do kënoshë, va? Jo, me jo. O mu loka që pateti, qëfar të duket vetja ty? Au! Se ti e nona fare. Kaqë bra! Se ti e nona fare. Ledio, je i disiplinuar. Je strikt, je korekt, je dhe nga cmus. Jo, jam dhe me qime. Ku? E po, me qime në tru. Por, është një numër, që ne e kemi sekret, që ti... i ke hedhur poshtë të gjitha këto gjëra dhe i acaruar në maksimum se të ka ikur teksti. Si ndodhi? Qëfar ndodhi? Teksti mua? Një gjobë, më qofë se mikë teksti ndodhë diçka që më bëmë të iki teksti, se mund po të jemi qëtë nuk ikën kur. Më bëjmë si aktor që saroj tekst kur. Ashtu? Të shquem. Po qëfar? E të me mburje do të adinë gjithë ku shamë. Po qëfar ndodhi në atë moment? Po jo, një gjobë, portokallia për disa njës, kur fillon, më thonë, ti duhet të ashtë të kuqedrë të madhe, o duhet këtë agurën më të madhe, o ti. Në fillim në atë hanë, pasaj fillot ti hanë nga jo. E dhe këto aktorët që ishin të reakë Portugalia i hante. Plus Luni dhe Mera Madonin personaj. A, ashtu, që është? Që ishte të lutem shumë për ato. Po, death. Ishte i situatë ku me Ramadan ishte aera e parë që plasëshe me dy femra në skenë. Do më thonë, nga personaj fanatik të Iran si vjetër. Dhe duke umërë, numëri ishte, po esë të mirë me thënë drejtën. Këse fillu të priteshe nga publiku, po e pranonte. Se këtu është po të pranovi publiku. Po, normalisht. Voton për ty dhe pastaj. Edhe unë gjithmonë vajzave si shdjet ju bërtisja. Mas skenarë, të arruat këta, bëtë këta. Dhe bëra një skenarë me aqë qef, një situata që e vështirë, shumë personaje në skenë të cilë duhet të ndërtoje, situata që aqë e bugur dhe unë e kisha aqë me qef të material. Regjizori, unë të më thë. A, ashtë. Po ja, ndjekim pak numërin. Ja. Jo, se është gabim, regjia. Sna undan, ja, gjithë shqiptarët këtë këpunkën. A, nuk është gabim? Jo, duhet kjo, se do lujmi qik dhe nga ora 3-4 ka neshe kështë. A, mirë, në regullë. E, ndjekim pak numërin, dëni. Po që këtë me mod më qepë në avini zirë, kënë nësë vatrë një? Po jo, bre gjëgji Ramadan, ka sila i shoku idealitent, duan me të drejtur po pinë të tërë këta. Duan me drejtme! Mund të regoti duonin me drejtme ka pru qunit zonit, mund të regoti vanzit, zivën, trale! Mu mi të regoni këto i fleqi, dy fleqi, leja! Tunisi që po më mbisje? Unë i po mi që që dhe më darë, tekja, këtja, mu më të regoni ju, a shash jonë të pi! Ka i shpërëthone! Ja, këtu së këmë të... Opa! Alo? Shteti socialist që kini rilindin ju? Qive? Hëtë se shem një shpi 600 vjeqare, pa letra, pa dokumentat, gjitha vejni, gjithë rritoni në shtipe, gjithë ropë mrejnë. Urdra. Si? Nuk i lomi e spion liqet si popullë. Gjo, edhe ishte... Ka jeti ere, ka jeti. Skena kur dy ledjo përplaseshin. Do me thonë, ledjo që kishtë të bo materialin dhe ledjo e alarmum që lutë Ramadanin. Dhe e kam bo me atë monolog me kuriz. Do me thonë, unë mund të kështë ndërprej, në omen të i thosh edhe publikut mjebit se ulare kështë, pa kush duron të këto të dyja, pasë do ngrieshin këto ja rove, ja bërre. Sa ta atë pristin. Ato fillu në ty, ashtë, në galovo sigur. E, nise, gjithës i edhe këto kam bugurin e vetë. Ku ka gjotë shëmë tutë kërë bëjonë, më mbjekin. Jo, më. E ndjekin pak numërin, e ndjekin.
I ka qiti për jashtë u gjatë kash, po dhe më s'ko përdojnë nomin! Kash! O, Ramadano! Ti ke të rezi, do bëjnë që vitimën dhe! A shku ma pati! A të kushëri ka pesoti, se po bëjnë qefë, shku ma pati! O, që kom për t'ju fut në i laja vazh, jashtë e mrejnë këtë në unë qire, po... Edhe qëra ose ne plakin e më thinja s'ke gjithë shumë akoma, Igor i legena ne. Unë legena? Se që njovu shpinteme nuk e njeftina, ka desu ndë. Ishta kuaj që bojshin për e të elektrike. Që e bojshin ma, u arrova që e kom me dy linja. Të bjeshin... Ua, ua, ua! Ua! Ame! Ame, sunt të gële, kike! E më thonë, mu s'ka vendhoma, 15 vetë mërinë për zotin. I shala s'ma konë prish për zotin. Ua! Erdit, më thanë që njëherë, këtu në Portokalli, është thirur zjarëfiksia të vi urgjent. Qëfar ka ndodhur? Në fakt, ishte një numëri shumë i sikletëshëm, po shumë i sikletëshëm, sepse unë kisha një tymuse bletësh në skenë, e cila nëzirte shumë tym, po shumë i papari shikushëm se do nëzirte ajtë tym, sa që Salsano ishte i urgjent komplet i papërgatitur dhe e zuri një panik i madhë, dhe mua më zuri paniku, po unë nuk duhet a shpreja paniku, në kupto, në sytë e Salsanës. Dhe nga brënda isha gjithë panik, ndërsa në sytë e Salsanës, po vazhdoja numrin, duke qeshër këshu, edhe ndërkoj që Salsanë ishte regjia, e, ty mu zjarëfik, se ata marë t'i kushë. Zuri paniku. Po në fakt, a i ty mi u shpërnda në gjithë salën, thasë e i vura zjarin kësaj. Po si lindi ideja e tymit? Në fakt, ideja ka lindur për para se të bëja numërin një 2-3 muaj para. Isha në fshat edhe pash një tymuse bletësh, që përdorin bletarët për të larguar bletët duke i dhënë ty. Më pëlqeu si objekt edhe si ajo e ty. A, e pe ati edhe ta si dhe këtu, po skena ka regullat tjera, apo? Thash do ta marrë dhe diçka do bëj me këtë. Dhe po prisja momenti se si ku mund ta fusja. Ndërkoj që 2 muaj më mbrapa ndodhi një në mes të Tiranës një kongres mjekësie, dhe aty e bëra lidhje në kongres në mjekësis, do të qoj një objekt nga fshati, i cili zbaron këtu. Ajo objekti duhet të kishe me vete edhe brumin. E di cili është i brumin? Qa është brumin? Prodhim Lope. Qumësht? Djath? Gjallë? Jo, Bajga. Bajga? Po, i ka marrë nga fshati. I morën nga fshati Bajgat? 2 muaj për para, i mbajta në makinë. 2 muaj në makinë? Javën e pare kisha pak të rënd, pas 10 ditë u mësova në makinë me atë. Me erën? Po kush futa i ri, nuk thoshin se kishin tur, po ja bënë një fytyr të quditshme. Tani ti, këto gjërat e Lopës, nën produktet e saja, ti i sole në skenë dhe i hape? Jo, sepse ajo ty musja, e kupton, e ka lëndën e parë, e ka bajkë. A, e ka bajkë, ti dojgjë... Nga procesi djegjes, nëzirë tymë. Imaginon të veti se qajere. Bo. Kemi bërë dhe një provë mbrapa me Nelsonin. Po ti duhet kishe thritur ambulanca të tumër djallë, jo zjarë fikse. Ambulance, zjarë fikse, të gjitha bashkë. Unë dje në publik? Unë dje disi, unë dje sepse pati një fije në gërqi, në dje i të svite Salsanës, Salsano i qeshur, Salsano pozitiv, Salsano shumë i lartësua. Vjen shumë, se që ka shumë interesante. Ma e forë se ashashi. Po i që më thëllë asë më të... Nuk mund të ri pa thënë që për këtë shpike që prezentova të kongresi, që është e thjeshtë dhe s'ke nevojë... Vjen suar, të s'të bënë e feqfarë, e? Jo, ure hajde, o s'do, jo po suar, jo po shu. Je këtë drejtu dhe Salsanës. Se si ta fikja unë, nuk mund të ri pa thënë, janë gjecë e Salsanës, andej nga vetja. O beso, beso! Nuk mund të ri pa thënë që për këtë shpike që prezentova të kongresi më duartë rokitën 2 herë nga 3 herë. Na, mere pësë, ikë beso. U që nga bëri... Flak, e tym. Stu ande, stu ande, stu. Stu ande, stu. 2 herë, 3 herë, 7 herë më duartë rokitën. Mesajë është, jo është do gjë që shiko në fshat, do s'jelë në këtë skenë. E po në fakt, sekreti është që nuk ishin bajka, ishin letra. Letra ishin? Po, që do të thotë, unë e kisha përpunuar i den. A, e kështë quar në tejti? Amarësi se bajka ti mora, e bëra dhe një provë në mbrapa, e pas që
ty mi ishte më shumë se sa kaq me bajga, sepse prandaj ata profesionistët bletarët përdorin bajga, sepse mban më gjatë edhe më shumë tym, dhe në fakt ishin letra. Do kesh bashkëpunime tjera me Lopën? Shpresoj që po, sepse ishte shumë i suksesshëm. Ja, e shikojmë pak numrin aromatik. Ore fika po them, fika po them, se na mbyte, o! Ore fika ti. Bire mua, bire mua. Nuk mund të ri pa thënë, andej nga vetja. O, beso, beso! Nuk mund të ri pa thënë, që për këtë shpike që prezentova të kongresi më duartë rokitën dyherë nga treherë. Na, mere, mere, pësë, ikë beso. U që nga bëri... Flak, e tym. Shtu ande, shtu ande, shtu. Në knaqin atje. Shtu ande, shtu. Dyherë, treherë, shtatëherë më duartë rokitën. Dyherë tre bën gjashtë. Edhe njerë që duartë rokita vetën. Shtatë. Më përqeu shumë. Po mirë, po. Këtë gjënë e hekuj si Robocop, që ke këtë për hekuj i këshumë. A, këtë dolin analizat keqë. Tuat, ma? E. Si dolin keqë? Kisha munges hekuri. Kisha munges hekuri dhe veshe hekur, ma? Përveç kësaj e prezentovat e kongresi mjekësis, edhe për të gjithë burat që ju thujen brinjët gratë. Kjo... Ti mba në shtrënguar. Brinjët, e? Ske problem. Shiko, mor, shiko. Përveç kësaj, shiko këtu, shikishtim. Fop. Po, kjo që është kjo gjëherë, ma? Kjo është këshu për live stream, shikoja vetën të kongresi. Hajde, shpike mjekësore, hajde. Vece, duhet përdorur këshu, e shtriqë qik para këshu. E ke parë shtrysh kërës gjëshë më njësë? Kështë e shtriqë që të të marë portretin. E, kam seriosisht. Po, që këto që të varën këshu, ma? Kush? Këto që të varën këshu. Ore, gogjabur, më shikon nga poshtë. Marin, këtu ka kampion të punës. Ta. Që unë e di kush është kampion i punës, po së poja theme, Marin. Por, kampion debelizmit, kush është tu? Kush është dembeli më i madh? Jo, jo, ne dy jemi, ne dy, po nuk është çështje dembelizmi, është çështje improvisimi. Më thon përpiqeni që ta kapni, të jetë sa më bëjmë sa më pak prova të jetë mundur. Që të jetë sa më freskët të skenë. Ja, këtë përdorin gjithmonë dembelat që. Jo, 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 ky numër realisht është punuar me shumë qejf. Po, do të thon se me këtë desha ta lidhja, pse u ka kapë qeshur aty? Na ka kapë qeshur sepse Rezi duhet të rrish sy e vesh, ndërkohë që ndron tekstin dhe brenda numrit. Do më thëmë, prova e kemi ndru të dy, kemi bo për të qesh njëri tjetër dhe në skenë bëjmë komplet tjetër gjë, kështu që duhet jemi si e vesh të dy me njëri tjetër. Ka ndodhë njerë që nga mungesa, letë themi, e provave në skenë, ju keni bërë një gjë komplet tjetër nga jo që ka qënë në skenar? Se nuk e parashikoni se që të ndodhë? Jo, plus që aty ka një element që Rezi e shfrytëzon për të dhënë nuanca dhe shumë lezet figurës ti, dhe ma bënë matë mikrofonin gjatë gjithë kohës këtu. Një nga ato arsye është dhe kjo që më bënë përë. Që si kështë parë në njërë? Jo, do më thënë, e bërë njërë në provë, po thashtë diri këtu. A ty pasaj në skenë në Rezi e kalon që i këma atë. Shkojmë më tej, po. Kuptojt. Ja, shikojmë pak edhe komentojmë. Zë të besa, po mirë, sa ishe qmimi, thate dhe njërë? 250.000 rubla për 10 ditë. Po, shumë shtrejnë, ma, si ka mundësi. Po, ashtu është një muhabet, pra nga. Jo, jo, 2003-shit nafta, a i shtrejnë, arro. Si sa që ka një të shumë. Nese, bukëra është një shkakton edhe hilaritet publik. Nese, kjo ka qenë pjesë skenari, dhe? Po, mënyrë, këtu dhe të falenderu Rezi, sepse e ka bënë mënyrë shumë organike. Dhe kjo më ka bërë qesh. Ja, e shef, nuk diku të qenë mikrofonin. Po, nese, e mblodhe që këvetën këtu. Po, atë e kapi. Iku, a iku fare. Të shi, edhe Rezi vazhdojnë që ishën me atë që ka bërë. Dhe plajësit më bëjnë qef, Josefina më vete, ajo më vete, gjithë më vete. Ure, vura re, detajnë e veshje së lullit aty. Ku ispirove për lullin ashtu? Ku ispirove, para punë është kostumografia, po në fakt të ka jo veshje bie në sy diçka akoma më e çmëndur. Janë qorapet, do më thënë, me këpuc, me majk, këpuc serioze, dhe qorapet e barta dhe këtu vetëm lullbasha i vesh. Po, nuk ka, edhe në plajsh. Edhe në plajsh, po në plajsh. Bëjnë ekzibicione në televizion, vishen që ditëshëm që ti kërish për atë arsye që ti përflasësh.
Po. Dhe ne e kemi shpëzuar si element, domethënë. Po, e keni çuar, po e keni çuar në ekstrem për ta nënvizuar më shumë. Realisht kështu bën. Kështu është një mohabet prandaj. Jo, jo, 2003-shit nafta e shtrenjtë harroja. Faleminderit shumë për këtë. Po, zë të besa mund të thoni, atërë, qëfar pëndodhe Partinë Demokratike, që të jemi pak rritëm e misionit, qëfar pëndodhe Partinë Demokratike, pëse ajo ka... Sa u vraba. Pëse ajo ka shkuar dhe sa vjen nja shpëndarë të gjithi, Josefina më vete. Që kemë më skara. Albana, ti e rritur këtu në skenën e Portokallisë? Po, normal, kam ardhë moshën 22 vjeç, besoj. Sa kisha marru fakultetin? Si është rritesh në këtë familje që është bërë shumë e madhe tani, ose më sakt, është bërë familje që ka hyrë në shtëpitë të gjithë shqiptarëve? Për mua është familja ime e madhe, për vetë faktin se unë nuk e kam edhe familjen time këtu, e kam në Itali, edhe shumë e rëndësishme kjo familja ime e dytë e madhe, Portokallia. Ne jemi shumë të lidhur me njëri tjetrin. Duam, s'duam ne, unë kam paktën 12-13 vjet këtu. Edhe përveç punë, zënkave që mund të kemi me njëri tjetrin, se normal jemi gati 24 orë bashkë, jemi dhe shumë të lidhur me njëri tjetrin. Unë kam kalu emocione shumë të bukra me këta njerëz. Kam përjetu ditëlindjet e mia, kam përjetu mërzitjet e mia, i kam patur afër, ato makset e punës, makset e rolit, se ka pas momente, për shumull që nuk kam qenë okej me personajin, kam pas momente që nuk... Po ka ngërqe që e ka faktorin. Po, normal, edhe sigurisht që kam pas shumë afër kolegte mi, që më kanë ndihmu, më kanë dhe një ide, më kanë ndihmu që ta kaloj këtë situatë, këtë moment maksi, po... Për mua janë shumë të rëndësishëm që të gjithë pa përjashtim, do më thënë. Është një familje vërtet e madhe kjo, është... Këtu kanë ardhë njerëz që... Kanë ardhë vegjel, janë bërë me fmi, janë martu, edhe... Mbetet kjo, do më thënë, është... Në publiku shikon vetëm atë gjën e jashtme, do më thënë, shikon... Na shikon neve të si artista, po nuk shikon kundu dhe dhe i, po. Ne jemi njerëz me gj Jemi shumë të lidhur me njëri tjetër. Dhe ne e kemi një moment shumë të bukur, ose një sekret që do të ndajmë e të gjithë. Një ditë lindje se si festohet këtu në Portokalli. Ja ta ndjekim pak. Shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime për Albanën, shumurime për ty. Jesi motra e madhe, më thënë, në gjithë të familje. Po, besoj se... Dëshiroj shumë tjetë ashtu, po besoj se jam. Nese kur bët... Kjo ka qenë ditë e shtunë, edhe në basi bëm bledhjen, se ne bëjmë bledhjet ditë në shtunë para dite, dhe të regojmë, Altinin atë thotë qa funksionon, qa nuk funksionon, qa duhet regullojmë, qa duhet përmisojmë, qa duhet shtojmë, qa duhet heqim. Po normale, normale. Edhe për që të shfaqe normal visa sa më perfekt, edhe në basi mbledhjes, në basi disa ullërimave të vogla, për ndonjë gafë që kishin bërë në skemë, për ndonjë harres, për ndonjë këshu. Erdi festa. Erdi dhe kjoj momenti. Doli djeli në basë shtesë. Që që ne kalojmë edhe momente shumë të bukra me njëri tjetërin. Ta shdi, kur ditë lindja këshu, imagino se si janë dasmat edhe fejesat. Po, jemi... Por, këthejemi prapë të sekretet. Të bojemi gjithë, jemi gjithë të qmëndur. Ti ke një sekret shumë interesant. Ti ke hyrë me një qiri në skemë, dhe nuk e fike... Që nuk e fike dot. Ja, shikojmë pak, e shikojmë. Po, më torturovi shumë a i qiriju. Ju dhe rini këtu anash me, njënë të majtof me lullit, tjetë të majta kupat që t'japi, jo. Mësi një duheni ju dyja, duheni, se duhen dhe të shëmtuta në krahën tim për t'dalë që i në pa bukurje ime. Qive të ne? Si e fri? Po mirë, do me ndohemi njërë se kemi shumë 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 Qësë në gjemi me mua, qësë unë? Hapësha, hapësha. Fikë simboli shfaqja. Tani duhe fikur, apo nuk duhe fikur? Qiriu, duhe shte fikur. Duhe shte fikur. Unë fakt bëja, kur gjatë kohë që duhe dilja në skenë, më fikë ishte qiriu rrugës. Dhe nuk duhe fikur, qiriu nuk duhe ishte fikë deri në momentin që duhe të fikur në skenë. Po, kishte një moment saktuar. Kishte një moment saktuar. Dhe pasaj nuk po fikë ishte më qiriu. Edhe po të vëshre... E pash, filo... Fisja dhe i fruja qiriu.
shumë e bukur. Ndjekim pak edhe momente tjera të këtij numri. Mim Roma. Mim Roma, të nderuar miq. Fisnik, aristokrat, personalitete, figura të kombit. Mim Roma. Kam ardhur këtu që të ndriçoj. Mendja s'ka qenë fare te teksti. E kisha mendje të qiriu. E kisha mendje të qiriu. Kam ardhur për të thonë dy llafe të mençme. Oshta. Oshta. Është shumë e lehtë për mua të mësoj 20 të ecë në rrugën e dohur. Ja fare. Hiç. Teksti. Nika këta 20 të pasosh mësimin tim. Që se vjen edhe me qeshe. Sa bukur e kam thonë. Qafshë gjithë. Po se kam një gjë tjetër. Mjol. Mjalti. O, është një omëll. E në ta shpif në mëllësine në vetë. Për një prishoreksin, kështu që ke kujdes, dashuro me maturi. Që kjere? Qafshë gjithë, profesor. Profesora, qafshë gjithë. Sa këshim di se isha ka që mençme. Qa po cua? Gjithë të lafet mençme kam thonë. Ka për të shmet. Po mirë. Profesora, në gjë mu, vija ambulatë të mrapa. Se? Ka për t'i këtë unë i rabijes. O, po, po. Ka për të shmet, më shumë i më të një mështë. Më shumë, a këtë me që të rabije. A dhe që është puna, o njërë, ku janë e ta prezentu? Prezentimi, bravo. Ku janë këtore? Po, pra ku janë? Po, është kjo Nida. Po, zini, pra zini, ty të Nida, Gjema. Ku jemi, puna, ku je? E si moshë të tika të jasni. Ta qefë të organizor spektakër, se më tha Gjemi. Qa shë kina për të... Qaf gjithë më këtë dalin lafe të ri. Kaj morë veshë, kaj morë veshë, kaj morë. Po për tani doli lafe që ti e producente e madhe. Që i në nëri? Producente mi bukra je. Ui qik me zotë nërë tali gjoj rabia që ti i e troni. E morën veshë, e morën veshë. Mirë, mirë, e morën veshë. Po ti ta një dojë që ne ta prezentojmë. Po, po, po. A vashë, vashë, se? Si jo, mërë. Se, kanë vdekë unë e se. Ua, bukra. Po prezentojnë këtë dyja. Po për qatë vim në... Ju dhe vini dhe jini këto kërën të prezentaj, ju dhe rini këto anë ashme, një në të majtë ofë me lullit, jetë atë majtë ta kupat, që ti japi, jo. Bësë një duheni ju dyja, duheni, se duhen dhe të shëmtutën krahën tim për të dalë qikë në papë bukërije ime. Ashtu bukra, a? Po. Po mirë, do mendojemi njerë se kemi shumë të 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 Terset! Po pëshe e vuj? Ta dje jo në terse! Ti mi qenë gosët të erabijes juve! E nga të qini mo! S'kini për prezentu me mu se prezentoj vetë! Jo, më qini jo për... Rezi mirë me Ledion, po me Renatën qake? Qake, pse e ke shtyrë pa njës akoma në numëri? Historia është shumë e thjeshtë. I them Renatës, Renata, i dhe më digjo online tati, dhesh. Kur të vi unë aty, i thash, do të bëj një të shtyrë, i thash që... Që gjasme, e ke parasysh, e me pak, a kupton? Edhe ti, e... Jo, më jo, problemi qëndrosë e Renatës, ju morën dhe pak këmbët, edhe... Po, rëzëm gjithë morën, faktisht. Ju morën dhe pak këmbët, edhe ujap me gjithë forëtën, bëjt për Renata. Më radhe, po që bërë, po që bërë, që bërë. Kashti, mos të drodhën këmbët nga që kishe emocione, apo të drodhën këmbët se dridhën këmbët dhe të një njëtë realit? Jo, dy gjotë të themi një sekret të vogë në lidhje me këtë, me personajin e Rezi, që është një super personaj, a i taksistit, kure pash për herë të parë, u përbala për herë të parë vizualisht me këtë personaj, dhe nuk e kisha parë ndo njerë. Trego Muti. Trego Muti, është kjo personaj, edhe... Ka momentin, në momentin që e kam parë, dhe më thënë, u provokova vetë, ose më provokoj Rezi, u pam pak në syta, edhe aty pasaj lindja jo, e qeshura i me fshetë, që unë qesh vetëm me barkë në njerë. Musë kujtë e mi të barkë, unë të qeshur. Unë të bësh pak të qeshur me barkë, qonë këmë, qonë, qonë, s'ka, qonë, qonë, qonë. Ja, mo, ja, ja, ja. E shikon që rëzohet vetë, mo. Rëzohet vetë, ja. E kupton, nuk e kupton fare. Edhe neve merremi shumë vesh mirë me sy në skemë njëri tjetrin, edhe në ato moment tash zot të lutem Renata, ajo të lutem mama mos jesh, mama mos jesh. Kur pash këtë mirë. Ja, ja ndjekim, ndjekim pak momentin e rrezimit. Gjështu, fote të taksi, isha të mështë. Po, shikojnë për e kujke, e mami. Fote se të mërë taksi. E mami. Në tre godi arides. E mami, a të shkëm e taksaj? Në shofi gjithë njështë taksaj. Se të zënit.
Jep, spiuna është me taksa, si zërti. Spija si zonë, nuk... Ku është e ndishoni mos si kooperativat në bashkë se ishin gjithë me po pazar? Ti, apo dërë me shku në ndishon? Fëtë e masinë që të shkete. Fëtë e masinë që të shkete. Ja, këtu. Se ju soj, për, se ju soj unë ne. Mami, a të shkime taksas? Dhe shumë vishit të njoja si pëm taksas, e mami se shef? Jesh, kule bërë ku je, na hongri, mshile i gjaj. Bim pëtje, pse nuk e vazhdove më taksistin? Se ishte një, ishte, mua realisht më pëlqeu shumë. Problemi qëndron se ne nuk kemi të varur shumë nga, shikoj, ne karaktere nuk na mungojnë në njëherë. Portokallit nuk ka munguar në njëherë. Jo, kuptoj absolutisht. Absolutisht, ka këtu ka karaktere që janë aq të bukura, që mos të filloj ti përmend se vetëm un kam 51 karaktere, të bëra deri më sot në 10 vjet. Vetëm un, një aktor. Tu jam mbi 15-16 aktorë. Fabrik. Është fabrik karakteresh, nuk është problem ore. Nuk është problem për karaktere. Do thuash ti, okay, Rez, këtë punë e bën ti dhe 2-3 të tjerë. Që prodhoni kaj shpesh, për shënë si ka, prodhohet. Absolutisht, absolutisht. Po mardhënja me Rezin si është? Mardhënja me Rezin e jetën privatën? Se unë të gjuar vetëm ankesa për Rezin, oke, kam gjuar dhe fjallë shumë të mira. Mardhënja me Rezin. Por, kam gjuar më shumë ankesa dhe rita njëse, po imba i shmim tu. Rezi është një keqe e domës doshme. Duhet jetë pa tjetër i pranishëm. Më rëvesht, digjojmë. Êshtë e keqe e domës doshme Rezart Veleshnja, këtu në Portokalli. Edhe në jetën private, edhe në jetën personale. Unë kam shumë shok. Në njëherë, nxehet shumë shpejt në mua, zihemi, pajtohemi, bëjmë debate, sigurisht, sepse për të zonë nuk zihemi. Bëjmë debate, po prapë është e keqe e domës doshme. Një ditë mund gojnë punë, të me një, kush Rezi, ajta majmë që telefon. Një ndjekim një moment tjetër nga e keqe e domës doshme. E një zëto, me doshë ti, unë me dash 400 i kom që aty 600 i vej, 1 milion i strakoj si tu, e i mos të rëzot e të me kom. Nja, tu. E mos të rëzot e të me komen. Majer, majer. E gomu ti, unë zdo vetë. Unë me dash 3 për i heja i morë. Unë nuk kam të më poti dhe prakuta nga të dhe i reshka koj nga të ndarin dhe prakuta. Në fakt, tu në këtë moment, po ta shikosh në emi të tresit të dhe... Është du shiftot, ja, shiko. Si është si kam bërë provokutje? Ja, ju bëni provokime, pse bëni këtë, është Altini duke na gërthit. Me gjishtan vesh, e ka sakona jetë, po s'ka problem, se unë tek e tek Altinin. Po, po. Një herë të më dalë, vetëm një herë të më dalë i për para. E di qa vrapit shpejt kam unë. Kam i vrapit. Po kush ishte fajtor, realisht? Ja, se ka kaluar, ka kaluar shumë ko, kush ishte fajtore? Fajtore, ka qenë video. Sepse është një video ku ne në Instagrami më të ajurnuar se Altini, për të thënë që Altini nuk është fare, nuk i shikon dhe nuk e di se qarë ndodhë. Problemi që ndronë, se ne e dinim se si ishte muabet i kësaj, dhe kur unë i them, në trego mu ti, unë s'du vetë, vetëm nga kjo, ne ishe fiksuar dhe i digjonim gjithë më video, të gjithë, dhe ishe fiksuar se batut. Ke për shumë dhe ne i batut për shumë kotë, vetëm një emër kotë për shumë. Malo, me të thonë malo. Tani Altini ku ngull të këmë? Nena ishte, Altini ngull këmë, thotë pse e provokon dhe të unë të shumë, s'ka provoku kur ndo njërë në një aktor. Nuk është të vërtet. Dhe në fakt, që është vërtet, unë i provokojnë gjithë. Shikojnë pak, rasti konkret nuk e kësha provokojnë. Shikojnë pak i moment tjetër. Orte, Mike, a të të bajti pitje? Që bëni? Mirë, a jë marë taj? Ja, Renata, si vinde me qesh vetë. Pusët e pashpër e të parë, e pashpër e të parë. A që në premëta? Këtu, Renata, së ndër një, Renata nuk e kishtë parë personajin. Pra, që do të thotë, Renata e dinde që unë do bëja këtë taksistin që ishte bërë viral në internet edhe... Po, si personaj nuk të kishtë parë asë njërë. Se kërë pa me këtë mustache dhe me ato qërapet... Ju nuk ndeshët asë këtu në hodeshëm parë, ishte surpriz për mua, prandaj. Ishte surpriz edhe për këto. Si ato nusit atëri që shikoni për ertë parë dëndrin. Bravo, bravo. Po në rastin konkret, kjo për ertë parë parezin që e dinde se që të rëqenë. Edhe a i rëdzimi im, faktik, kisë pëse këta e dinë dhe e kishim lënë, do më thënë, dhe me i denë Albanës dhe të Rezit, që unë të shtyesha, dhe në momentin thashajti do bje letë, e kupton, rënë një skenike, u plasa aty si lopë gjunjë të sopë, mua tre ditë me hematoma. Êshtë e vërtet, por me gjitha të, nuk ka pasur asim provokim, por ishte vetë video që në nga bëndë me qeshë. Për vetë që videos, personajë Rezit nga nga vizuale, mua më... Jo, realisht e ka qenë personaj fantastik. Po, shikojmë pak momentet më pikante të ati numri. Shile me gjëjën, shile me gjëjën, se për në mildhme në i bagaj. Qesh, qesh, ajtu, qesh, se më së në mildhme në i bagaj. Se ka mush me burel, se patriota e ti. Teta. O, ili mëmi, tisa, buk
kur dukesh taksi. Hapi pa gjamat e shofin gjithë sa mirin taksi. Oj, le pa brena e momite. Si tu mdil, si tu mdil, në gjatë. Kam shku jirë në Beograd. E rëpë, qështu, si tha mund, në gjatë. Kam shku jirë në Beograd, atje, 400 kisha me vete, 600 e mora i shoku di stakova. Ja shini që me vete, i stakova, e sa ty, i thash marrë 1 milion lekë shumë, i thash. Së nga të romë, i thash jam nana. I ta mora erdi lepa brejnë aty, 1 milion lekë shumë, i ta fut, fop, ke cajca. Shko le mare ku je? Ka marru pun me lepa brejnë në aty, tre kom mu ti, lepa brejnë ti. A ke, ka se ta fanë në shëtën më shirë dhe në një muzikë, me ka se ta fanë? Jo, une kom të dhe. Jo pas ka prejsh e të usë, nuk pas, jo pas ka prejsh, prejsh. Jo, trego ti mu kur e prejsh unë cedem. Unë së vez, më unë me dësht. Ej, mami, së njëm të duru, ej, mami. Ka më t'i vu flakën me qinës. Orë të shëfera, kemi 4 hesi i bim piramides rëtëll. A e të nashua që ke qëndra je. E mbela, halla, halla, për i bila, halla, për i bila, halla, për i bila, halla, për i bila, halla. E papo, e qika, e papo, me kërë. E, si tu erdhe, më ti. Mbritëm. U shkojnë e mëre ku je, po në isha tu i hipe, ma isha tu erdhen pra për ti, vëtës? Zjërtit. Trego mu ti Tironën. Ka maru pun me Tironën, unë të shë jam të shku në Fronës. Ej, mami, di... Po në gjëkto. Shile me... Në gjëkto, i ke hip nga kraj tjetër, ne që shto si të munër ti. Po që shto si të munër, mështë, tregoti mu. Ej, mami, di... Tironën ti. Ku je? 25.000 lekshin ma e mu. 25.000? 25.000 lekshin, stashi, stashi, sto. Ka për t'i vu flakën me qines. Sto, sto, sto. Mere, 25.000 lekshin e hisën, ti shet asujt venit. Deri për shëndetje, sa mirë pas kam bërë pushime, dhe i bajtë. Duket, e? Po duket shumë. Po që pushime, mo divi? Ja, pusho, pusho se e lodhur, sido mos të qifti i lumëtur, i lodhur shumë. Ta kuptoj lodhjen, vajzën barë. Tani, ti në skenë, gjithmonë, kuptojt ke pasur shumë dashnorë, letë themi. Kush ka qënë mi miri në skenë? Po, më të mirë në besoj se e vendos publiku. Si e vendos publiku? Po e vendos ti, më jo publiku. Publiku shikon. Atere po të them që kë ka pëlqyer më shumë publiku, a i ka qenë më i miri. Atere publiki dashur në ashkruani, kush ka qenë më i miri? Nese, në bastë të për logaritive që kam bërun, ti më tepër të dashur, letë themi, skenik, ke pasur Florin. Tani, e ke pasur se u pëlqen të ta kishit... Si dashnor aty, apo... E kam pasur se qunat, si që din të gjithë, janë edhe ata të cilës shkruajnë tekstin e qiftit të lumëtur. Pa dyshim kur jepet tema idea jemi të tre, por skenarin e shkruajnë qunat. Kështu që duke qënë se e shkruajnë vetë, e kanë më të qartë numrin, tekstin, edhe prandaj është dashur. Më falë një sekundë, zë ta një kujtova, se kam qëtë dhe unë dashnor jotë në skenë. Po praja, Robë, këmë pasur numrin me karate, me gjujitë, e manë. Nise. Madje, Devi, më saro që sa kisha lindur, isha me pejnë të numër jotë. Dhe Gjota vjene dhe edhi den që do bëjmë numër me gjujitsu. Unë e shkreta, o, Gjota. Jo, Gjota është fantastik. Unë nuk e prisja realisht që Gjota ti ishte aqë mirë në arte marciale. Nese, se këto janë tjera muabete. Ka ndovë në i problem me kolegët gjatë qiftit? Pa dyshim që po incidentet janë nga më të shumëtat. Se, si që kam thënë, qifti lumëtur është një numër që ka objekte, rekuizit të jashtë zakonshme, për pos dashnorit që duhet jetë ndryshëm një karakter i ri çdo javë. Kështu që incidentet dhe sekretet që na ka ndodhur gjatë këti numëri kanë qenë nga më të shumëtat. E zbulojmë një sekret, se janë të shumë, po e shikojmë pak. Shumë e gjetur, shumë e gjetur, se këto kote fundit janë shtuar shumë të gratë që trafdojnë burit. Që ndodhi të këj numur të një? Ka qenë një numur që Flori arroi celularin, Flori ishte dashnori, por që në këtë rast shtire si aktor, që unë do të bëja audicion në një film, a i në gjetë e matë në shpi. E kam tek siltuja. Po, e di? Po. Êshtë nga numurat më të mirë, po. Gjotën... Filoj me qesh, po u përpoqëm që ta mbanim, sepse nuk e dinim do gjente shpejt Flori në bas skenës një cëllar. A i s'po e gjente? A i s'po e gjente, sa vënu. Dhe kjo është teksi improvozuar aty nga momenti. A, e gjeti për në fundë. E gjeti, teksi qa përre, jam këthyër, Flori, qa përre. Ishte
Ishte e paparashikuar. Ishte e paparashikuar dhe na u desh që këtë pjesë dhe unë dhe Irgeni të improvisonim realisht. Nëse se unë e mësuar me njëri tjetrin, burë grua mishë thua po. I tha një fjalë. Çfarë bëja ti të madhit një herë që bezi e gjetë një telefon? Po, po Flori ka përshtypjen se ajo ka qenë një javë mjaft e ngarkuar edhe prandaj i ndodhi. Ka qenë një javë që ka qenë shumë i ngarkuar me personazhe, edhe prandaj i ndodhi. Megjithatë janë të bukura. Po, të zbulojmë edhe një sekret tjetër nga çifti. Ja shikojmë. Shori në zitose, iku qori me syze. Okej. E ke okej shpirt në tekst. Shori, në zitose, iku qori me syze. O zotë sa e beson Irgeni këtë rolin, o zotë. Devi të bedojmë që këtë moment është vetëm... Nuk e disi më ka qeshur Irgeni për të parë. Në po qesh, ajë po e mbanë, ajë duke, si për të të. Flori u lëshua fare, ta e dhe ti. Flori dhe u nuk e prisja, u kam qeshur me lotë, ka që një moment fantastik. Jo dhe është përgëdimi ti, po kësh realisht, një nga numra tuaj më të bukur. Është shumë numër i bukur, por qështë e vërteta është edhe një numër i ndërtuar mirë dramaturgjikisht, që do të edhe publiku e kuptoj jash zakoni shumë, si që pam edhe në video, publiku nga fillimi deri në fund, vetëm qeshte dhe nuk në alite që toshin batutat, pra batut pas batutat. Ne prisim që publiku të maron dhe të qeshun që thonin batutën. Po edhe interpretimi i dy qunave ka qenë ja prapë. Nuk e prisja që Flori të qeshte, se në prova nuk është se kishim qeshur kaj shumë, sepse kishim sikletin si do dalim. Ishte dhe përbalja, ishte dhe përbalja publikun, se duke që publiku e ka prisë shumë mirë. Ka qënë, nuk e di, unë qeshja pa fund. Vetëm se ne po shikojmë diçka që nuk është transmetuar, kjo është prerë parë. Kjo është prerë në montaj dhe të djelen është transmetuar puntata që ne kemi mbajtur të qeshurën. Flori, bravo qënat. Qifti është një numër që të jebë ca situata, ca rethane, që vështirë se arrojnë dhe kryojnë shumë humor. Ki besim të kun. Të lutëm të... Malër mua në dorë. O vlaj, kështë... Shumë folëm. Po, i kështë... Në e shpifëm. Qa them? Në e shpifëm. Kushta shpifi ty, ma? Në e shpifëm. Kushta shpifi ty, ma? Të dyve shpifëm. Kushta shpifi, ma? Ti ma shpifë. Ta shpifa, ma? Ma shpifë. Në e shpifë ty, ma? Amator! Irgen, ma përshkruaj pak shkurt, si që edhe vetë, javën e portokallis. Si është java, si shkon java për një aktor? Portokallia ka i ritëm shumë të shpejt, edhe tim portokallia gjithë kohës ngarë me vetë vetën. Dhe pavarësisht se mund përgatite shumë për lëllojt prapriturash, për gjëra që mund të sjelli materiali, prap t'in skend nuk e di asjerë se që të ndodhi. Prap është një gjë që mund të ndodhi? Gjithmonë. Sa do e sigur, sa do prova mund kesh bo, gjithmonë është i gjë që mund të t'kapi gafi nga moment i moment. Po frikën si e më poshni, me improvizim të momentit, me atë që... Ndodhë që përpichemi të improvizojmë diçka të momentit, ndodhë që përpichemi të gjimë bërshetet e partneri, varet nga situata, ndodhë dhe që ngellë si lozë. Nëse ndo njëra jo është edhe me lezeshme asep. Ndryshe reflektohet në publik, por ne kemi një moment shumë bukur që ti mbete pak si lozë në skenë, por e kape vetën paste. Kush nga rastet? Ja, shikoj. Qëka, nuk ka audio, nuk... Jo, ne përpresim që të filloj muzika si për, edhe unë filloj hidhem si për divanit. Kot, se s'kishtë që për... Jo, ashtu e kam numërin që hidhem si për divanit, nërko muzika nuk po futet, shifimi me Jamin sy... Nisi muzika. Ka për qeshura. Njerëzit qovin dy që ke hypa të si për e thjesht porri. Edhe është edhe kjo që zakonisht nuk e pret që të ketë defekte që mund të zjasin shumë dhe që hase kaloj atë ashti për 2 sekonda do fillon. Kaloj në 2 sekonda. Aja se të ashti, aja të ashti fillon. Kaloj prap, nërko kaloj pak një 3 minutë qa diqka e t'il e nuk po dhja qa t'boja. Gjemi rritat. Gjemi, pret. Se kishte intron. Po, normale. Po.
E nuk dinim çat bonim, unë ndërkohë bëja gjë si kur ndroja stacionet e televizorit, se kam atë telekomandë aty, të përpiqem që shikoj se nuk jam këtu si lozo, po bëj gjë. Është pa sinjali televizorit, se shpa. Madje Flori nga mrapa bote si Redo Makashi. Nuk dëgjohet. Nuk dëgjohet. Po në fakt ka qenë shumë momente i sikletshëm për Zotin. Se janë gjitha e sallë që në thojza presin që ti të bosh me qeshe, ti thjesht të rrim, kupton, një siklet i shef kokrët sy. Janë të shpeshta këto? Janë të shpeshta, ndodhin shpesh? Shpeshta shumë nuk janë, po ndodhin. Ky që pamë është numri prerë, nuk ka dalë kështu. Jo, kjo ka qenë e premtja, ne përpiqemi gjithmonë që portokallia për njerëzit të jetë siç e shohin të dielën televizor, që mos të ketë ndërprerje të gjata, që të ketë një rrjedhshmëri, pa çka se ndodhin edhe këto probleme. Ndodhin, por ju dilni si nuse. Si nuse. Se mos ngatroheni, ëh, ky është po kërcen, ky është babi. Djali do të vi më pas. Të çuditshëm si gjithmonë, shohim se çfarë do të ndodhë me ta. Babi bir. Na. Ah, tani u ndezë. Kjo është ajo që pritej, kupton? Ah, sigur. Për këtë priti publiku aq shumë. Që e të bomë, ba? Po ti që e të bomë, se isha të nivili 5, me i vështiri, me zi shkollat e 4. E, do të themi gjo, bas dhe besosh asjerë në botë. Ka bo Castro Zizo Kong Populore? Jo, jo. Oh, më ka bo Beyonce Shok në Instagram? Po ti e ke celularin pa kamera, ku e gjithë Instagramit? Po voj pra ha, mos i bjerë nga Kina. A ke pan di vjako, ba, po bëjnë atë kullënë? Po edhe. Do bësh gjysh. A më themë mos i bi nga Kina, i rashka t'i vjaka. Qa më themër qënë, qa më the... Qa më themër qënë... Qa më themër, se kisha menim. Oba, shoqa ime, dashura ime, i doli testi pozitiv dhe është pa dashje 7 zanë. Kush është baba? Orel, sot të pyes, Scott, si ke qenë me mësime ti? Matematikën sa e ke pas? E kam pas 4 me mik. Me mik. Bëj shaka, s'kam qenë këshu, do me thonë, me lënd këm qenë më mirë, me lënd më keshë, po nuk është se kam pas probleme për të kalu, për të këshu. Me letërsi, si ke qenë për shumë? Po mirë kam qenë, pse po pytë? Jo, nuk po të pysë për zyshen, po të pysë për ato që mësoje. Mirë kam qenë, s'kam qenë keqë, mirë kam qenë. Kam pas ledzu, në kam pas ledzu, mos për shifë këshu. Për të sotin kam pas ledzu. Ka ndovë në një numër këtu të portokallisë që ke pas, le të themi poezi, autorve shumë të njohur shqiptarë dhe ke pas probleme. Kam pas tja dy poezi të dritëra gollit, ka qeni numër që kisha unë që ma kështë e fut plaka, më kështë e vun fund, ma kështë e shkujt autori stresi, që unë imsova për mend, edhe ka qeni dy poezi të dritëra gollit. Ka qenë një rast shumë këshu se unë nga që gjithë më thoshin që ke për ta nga tru, edhe emsova aqë mirë teksin, sa kur e thash poezin, e thash shu që e thash e në na, maj, se më qatë kam tinët. E shkojnë dhe komentojnë bashkë. Do vargje? Po. Kur fjalla del nga buzët jashtë, si dalën dyshe as vjen në shtëpi, kujdes me fjallën, zonjus me çantë, kujdes me fjallët dhe ti zotri. Qa kemë, me gjithë shpirt, alluta. Shifta që këtë dytë, se këtë e përtas ma fort. Ti nga vajgjit e dritër o agollit e... Më fali sekund, tuta. Ca pika shi uran bichelqë, për ty unë befas ndjeva malë, jetë të ty në një qytetë sa rallë, që jemi sa rallë. O, i kërëj bashkime. Bravo, bravo të qoftë. Bravo të qoftë, se pas e ndryshu, të lumë mërë, kimi kacë. Ma futi plaka. Si ta futi plaka, mërë? Ma futi plaka. Si ta futi, mërë? Mori poezit e këtyne që futi, që thashun. Po? E ne shkrytin fund të autori stresi që ti mësosha për menqë. Po mirë këtu i theme e nërë, po mund ti më thua shta një prapë? E pa atëherë duhet pregatitën pak emocionalisht.
Kur fjala del nga buzët jashtë, si dallën dyshe as vjen në shtëpi, kujdes me fjalët zonjës, me fjalë, kujdes me fjalët dhe ti zotri. Jetrën. Ca pika shiur, ndi gjenç, për ty unë befas, ndjeva mal, jetën këtë tyre një qytetë sa rallë, qi e mi sa rallë. Bravo! Qa ke? Ja, bra! E shikojnë prapë në mërë. Në gjovat kongë në re? Kongë në re? Se ke gjuhe? Jo. Koa vjen, koa shkon, unë do bohen bos, koa vjen, koa shkon, ti njele pusi boj që rosë. Qa e në të vargje, qa e në të vargje idiotë, qa e në të vargje idiotë? Do vargje ti? Po më sa i nota të me thë. Se e kisha përmet që dukem që ke sytë që e këtë. Si dalën dyshe as vjen në shtëpi, kujdes me fjallën zonjës me çantë, kujdes me fjallët dhe ti zotri. Ua e thash. Shtikë që si. E djash. Ti... Ti ke mësuar vajgjit e dritëro a gollit e... Më fali sekund, lute. Prit. Shifë se e ti edhe këtë mirë fare. Për ti unë befas ndjeva mal, jetën të dy në një qytet sa rall, që jemi sa rall. Wow, këtë dojë bashkimet. A me sa që jemi për. Bravo, bravo të qoftë. Bravo të qoftë se pasen të ryshu, pasen të ryshu mërë. Të lumë mërë kimi kacë. Ma futin plaka. Si të futin plaka mërë? Ma futi plaka. Si të futi më? Mori poezit e këtyne që thuti, që thashun. Po? E ne e shkrujti më fund të autori stresi që ti mësosha përmend. E ne si kur filloj të mani zemra ka poezia dytë? Se thash që ne stresi me shkrujt që budolin që është? Ashtë mirë të pas ka bërë e më maja jote, se vetëm këshu e doti. Kjo zgjidhja më dur kjo ishte. Bravo i qoftë. Po që zgjidhja mërë? Pisë. Si pismo, si pismo. Me pise, pisi. Fillon qunat të bo plan me mhej qafe. I thash mas nej. Qaj se? Më falë një ishin herë quna, shqyqy që ju kam juve se më këtë botën e plaka ta ka me të fut me do me të borë robë. Tani jam e parodistët. Pa këngë, por me fjalë. Dhe ca fjalë do t'i thoni tani. Po, po. Ti Alex ku ke qenë njërë? Nga ke bredhur, se s'kam parë këtu të sekretet. Apo s'ke sekretet dhe nuk... Jo, unë s'kam sekretet, jam shumë transparent. Të tëra. Të tëra, sheshit. Dhe do të asho shumë mirë. Po, po. Si e keni kalu këtu periudhë pushimesh? Larkë portokallisë, le të themi. E vetë mja gjë që s'kemi kënduar njërë. Nuk keni kënduar njërë. Absolutisht, nuk s'kam pregojnë skitarë. Mendoni gjithmonë, se nuk e dizë si shkjo faza e pushimeve për aktorët e Portugalisë. Mendoni, du me thënë, kryoni, shkruani, diçka për sezonin që vjen, du me thënë, jeni aktiv, apo e keni lën aty në sirtare dhe kur di momenti? Ajo është kur të vjen, po të erdi, do shkru, është përshomë unë akorde këngë të ndryshme kam nëzirë, normalisht, kam gjetur këngë të ndryshme, kam mësuar këngë të ndryshme, por thjesht i kam parë si akorde, nuk është se i kam praktikuar. Po tema, fenomene, gjëra, du me thënë, e vazhdoni këtë punën e krimtarizëm, dhe në pushime? Në qofë se përshomë, unë jam një kafe, një x vënda, po ku di unë, dhe më del një fenomen, normalisht me morjen ti me... Du me thënë, fotografoni gjithë gjithë kohës, jeni. Me mbaj, si... Jeni aktiv. Po, pa tjetër. Po, mirë, Dani. Këtë skuptoj, unë, mirë morët këngët e këtyre artistëve të njohur, du me thënë. Po, Miley Cyrus... Përse doni të bëni të mamë si që është edhe këtu në skenje? Po sepse tema që trajtuam në këtë parodi ishte shumë delikate, le themi, dhe pak me specë, se është tema e vjerrave. Po? Dhe... Gjithmonë tema e vjerrave, është pak me specë. Dhe ti jemi realist. Vjerrat janë specë, nuk janë pak me specë. Ti jemi realist. Kënga e Miley Cyrus, do me thënë, përveç melodisë e njërën e tjetërën që okej, edhe ato janë... Plasim për Wrecking Ball, o? Për Wrecking Ball. E famshmja. Unë bajë mundë topin atë. Ashtu. Gjëja me famshme që mbajët mund, ishte topi dhe vajza që tundej me qizme elastiku. Atë se kam pa fare. Vedëm topin ke pa, e që dishme. Dhe sigurisht që ne duhet asilnim. Si që bërë e zonje punës. Po, si e solën. Si e solën. Shikojmë pak momentin e parë se si e solën dhe pastaj shikojmë atë që ka dalë transmitim. Shikojmë sekretin, do me thë. Ma ke për djetën fem, se ma ke shvi për djetën fem. Jo, nuk e të duha. Nuk e
Fix, fix modra dhe Miley Cyrus. Modra Mustafa. O zot, sa të meshme. That's horrible. Kjo është e bërë, kjo është e që ka marrë njërë. Ja. Mirë, këtë posh një zoj, po lartë të pak të nuk e ndorë mullën. Shiko, mua më duke se shumë mirë. Si? Shumë mirë ishit. Si lua ti. E pas vjerën e shvesh në tush. Vjeta me të gabimi. Zdu me pa më derë. Okej, okay, ti vure duart unë jo, nuk po i vë duart. Po të shi, u dregova pak një zhjuar. Kishte një nishan në krah. Vjera i me ka gastrit. Isha me qime sa një trah. Topin se bëm, do të po e bëm si lisharse. Ah, okej. Okay. Vjera të si nda gjombas. Okej, okej. Tu ka fluar të qeshën se e punktuar, më pak. O zot. It's fair, it's fair. Oh, po. Këtu e shtyre, e shtyre të nini. Po, shtyre të nini nga mbrapa, se unë nuk tundes. It's fair, it's fair. Nini nuk pushonte për më tepër. Vetëm më shtyre, po dalë mos e dojta. Sipe, sipe. Qunë s'pondaloj dot. Ure ullu. Duhet ullu shkëmbët, ure të ndalosh. Kërkoja frenët. Kur Alex, se ta një kujtova unë, ti aty tek parodisës, ishe qik me buskuq. E kishe bërë për numrin, apo... Jo, se dhja unë. Për para këti numri, unë luajt a vezirën. A, vezirja e famshme. Vezirja e famshme dhe vezire si duhet acid sulfurik që ta heqë gjitha të lumin që unë kisha në fytyrë dhe me sa duket duket buskuq. Unë jam aji që ta them me plot bindje që do të 3 orë të bëj grimin e vezires. Dhe 3 orë të vezires jepet për këngë? Vezires nuk e di, se besoj. A, okej. Ne i se besoj. Ndjeki momente tjera të numrit të shunave. Se porte mija s'ka mbujqoj, ato të vjerë s'do nukroj, daj me gjyre ty do të shkatroj, të lejo e të vish, vesh për pun të shpisit më doj që fitoj, të mbash pak për mi, të po, të mbash pak për mi. Nuk keni parë gjë akoma, të tjera sekrete, të tjera rëfime do vinë javës tjetër. Por sot, shikoni pak, para se unë të them natën e mirë, personazhin e përzgjedhur për këtë javë. Është Irgen Çela, ai, polici vogël. Kush jam? Oba. Ja, nuk e gjete, nuk e gjete. Kush jam? Erdhi mundësike. Oba. O si nuk e njef çunin tatë mërë babë, shive, kam sjell nipin se e di që ti vdes për ta. Hajde, hajde takoj gjyshin aty. Hajde mos kitur, pet. Na. Ço, bab. Ço mërë babë për menu. Ço. Hajde mërë babë këtu. E, qaketi. Nuk e ma me në gjysh. E pas këna nga tru, bab. Pra nesë njofti këmu. A, pra. Êshtë aja tje. Hajt, një sekund. Harrova me i ble lule. Sa ngusht që ka këtu o bë. Unë për vete jam në regu, i plom vendozej. Ti ke për gjithë belanë. Mos ki me rak, bab. Aty prejt UEFA. Vazhdojmë.
E, o, ba, kjo është ai gjyshi që më ke folur ti. Jo, jo, baba, jo, ka qenë gjyshja nga ana mamit. Po, që tipi ka qenë gjyshi, o, ba? Gjyshi, mër, bab, gjyshi ka qenë, më, që të të themë, ore, ka qenë si baba për mua. Po, ti a kishe bab? Jo, babi im dhe gjyshi jotë, ka qenë njerëku të taferizës, babi Gjagji Lazit dhe gjyshi Gjagji Agimit me grune partë të Tanazifes. Kom? Ha? Po bërësha kamër, babi, gjyshi, hy, gjyshi ka qenë 69. Në fenonç, babi. Leqe, ka qenë shumë i pasi mirë. Qa thu më ba? Po kolos. Po pa frikë më 160. Vdiste, bab, vdiste, marote për matorat. Nuk ka lonë qytet pa bredhë. Wow. Pa pite shumë alkohol, bab. Loste, bijoze. E qa lekë është ngeni nga bijozi, i lete me kuçka. Pa, pa, pa. Baba. Pa e ka pasi gjotë mirë, bab. Bënte shumë për familjen. Jo. Gjitha kuçka që zete, i merte për gru. Qa është kjo këtu, mërë, babë? Qa është kjo, mërë? Qa i vinë cigara? I se ka pas vonë ngojë cigaren, qa njerëzish? Po jo, mërë, babë, ata që vinë këtu në shenë respekti në dezë një cigare. Po, mërë, babë, si respektua njerëzit me cigare, trap me? Kjo është respekti sot. E o ba, po gjyshi, a luante me ty? A, shumë, shumë, shumë. Hithte të priste, ha? Jo, vetëm hithte. Si, iu, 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 iu. E thuaj. Po më ka dhonë shumë leksione për jetën, bab. Më thoshte gjithmonë, njeriu duhet i provojë gjitha njetë. Edhe veset e këqia, që ta kuptoj që është gabim dhe mos ta bëj më. Qa gjysh i mirë. Prandaj më futi në shkollë. Që ti rish larg veseve të këqia. Jo, që të mos shkoja më. Dhe unë e kuptova gabimin dhe mos i jave e lash. Unë ba që jam në shkollë. Më dhe keq për ty, bab. Po ke kriju varësi. Nuk po gjej do t'i klinik rehabilitimi që t'le shkollën. Më vjezor kërë më pysin shokot, qa bo quni? Ka morë kote, them, shko në shkollë. Jo, ba, po pse vdi gjyshi? Kjo është historie bukur, da t'pëlqej. Morë unë makinën e gjyshit pa leje. Edhe filloj t'u ecë në përlagje me shpeci. Kur, fop, ndeli makina shtrejnë për para. Fop, e devjojnë sekundën. Fop, ndoli gjyshi me bicikletë për para, ta morë me vete. O, bra, mirë që si rash asaj makinës shtrejnët. A ty vdi gjyshi, o, ba? Jo, e mora, e qova në spitalet, zbrita nga makina, fop, e shtypi ambulanca. Ua, a ty vdi gjyshe, ba? Jo, e fuzim spital, i nga truni lacet, bab, dhe... I, a ty vdi gjyshe, ba? Jo, nga nga trese i lacetve, humi shikimin dhe veshin muzikor, bab, dhe... O, a ty vdi gjyshe, ba? Jo, me gjithë se humi shikimin dhe veshin muzikor, shkoj me marë pensionin vetëm i dit, dhe... O, a ty vdi gjyshe, ba? Jo. Po kur vdi gjyshi, pra? Ma 20 vjetësh nga pleqnia, bab. Mirë, ajde i gjim të shumë. Prit, pra, pos dhe bemi selfie me gjyshin e. Ajde. Kjeshe qik. Unë? Jo, jo, gjyshi. E bërë, bërë. Hajde ikim të shi. Prit, bab, ta kam sjellë porosin që më dhe.
Gjysh një pas ka qenë tifoz me Gjermanët? Jo. E hongri Brazili, 7-1, e myti Gjermoni, e myti në fusht vetë! Opo, e rafi Polonia 2-0 para 3 javësh. Ti plëcoja se nuk u bën nami. Si ti plëcoj më? Ka për një vrim aty në mes të rrugës do ta marrim me veten spit. Po më shoqëjon pse vdiq kë so boj vite s'maj mendjo. Ju erdhi një nga ato mesazhet që po nuk ja dërgove 10 vetave do të ndodhi fatkeqësi. Rrif njonin atje, rrif tjetrin. Si mund të haroj ku më qura vite sa atje 2 metra burr? Më dini që tu dhe më. Ky imi është shumë i madh. Është përfitimi juaj nga kjo ofertë. Leshi. Pambuku, Teritali, Doku, ju zgjidhni materialin, ndërsa ne ju afusim. E pas këtë dorën heger. Jo, e kam protezë. Gjallë jam gjallë. Pa ma shpejt do vdesë është ti më me atë grua që ke marrë të sa unë. Asi nuk bërë e eri gjë që s'desh të lolë jam mërburë. Djemë, më tha ta kesh pastruar shpinë për një orë. Për gjysore. Unë s'kam bërë gjë me burin tim dhe e ditën e partë të partesës. Nuk e mbaj manë, si e ka e me më burë jotë? Pa pritë, më bërë e rësë qëtë. Si të erdi që kemi? Ja erdi këtë vendes i dritën. Po ikë më rëndes atë pas je ka balkoni për balë. Zemre, mos qajmë, mos qajmë. Onë të qajmë. Onë të qajmë. Unë jam e fartë, në nuk thëhe. Shëshë në shërdhët. Shëshë që erdhe. Erdha. Shëshë që erdhe. Apo ikim pra. Sosh më grua jote. Në kom investu para, mrapa, lakte, poshte, majtase, djatase, mrena e jaste. Gjitë kësi atika, duan gjipo. Edhe kështu që latë gji është, a hengë gji, gjithat kësijat, që të duash ti? Po ti nga e diti? I ka pa e lash shumë pa e mori kjom. Po ti me këto da ke latë të akivo! Po të më këto më tika si plaka! I kom qeshte edhe unë për qeshja. Qesha i e qeshun, qesha i e qeshun. Në nëzorë një se lanë nëndu. Më qeni më për nërdi, se do me ke farë, më qeni. Po për po qaj për nërdi në mi. Po qaj për vete. Që t'i burë kjo foka! Oh. E di, të dhe më shpirti. Jo, më më dhëmë shpina jam blokuar. Po, kur të vjene e kejqa hapi, derën të... Shkore në bjë dhe derën ti? Unë mojti vajzë i piva të tërë i lachet që kisha dje. E shumë mi. Se sot s'ka donin ato. Hajde të gjithë bashkë! Da, barboj në ne! Da, barboj në ne! Da, barboj në ne!